Të dashur miq, përshëndetje dhe mirë se vini në programin Rruga, pjesë e shërbesës së Dr. Michael Youssef. Jeni duke ndjekur një seri programesh nga letra e para e apostullit Pjetër. E kemi titulluar këtë seri i bekuar për të qenë bekim. Përgjatë këtyre programeve kemi mësuar për bekimet e jashtëzakonshme të Perëndisë për besimtarët. Perëndia na ka bekuar që të jemi bekim për të tjerët. Ai na ka bekuar që të jemi bekim për qeverinë dhe pushtetin lokal, të jemi bekim për familjarët tanë, për burrat apo gratë tona. Ja pse në programin e kaluar u ndalëm në planin e Perëndisë për martesën. Pjetri na foli për karakteristikat e një burri të perëndishëm dhe se si gratë e martuara me jo besimtar duhet të shfaqin karakterin e Krishtit. Në programin e sotëm do të ndalemi më gjerësisht për të shpjeguar se bukuria e brendshme e grave besimtare është pasuria më e madhe e tyre. Më pas do të shohim se nënshtrimi i tyre ndaj Perëndisë do t'i çlirojë nga frika. Hello, listening friends. Të dashur dëgjues, përshëndetje. It is a great joy for us to know that you have tuned in to this broadcast. Është kënaqësi të dim se po ndiqni programin ton. If you are joining us for the first time, Nëse na ndiqni për herë të parë, we are in the midst of a series of messages from the first epistle of Peter. ju kujtoj se ne jemi në mesin e serisë së mesazheve nga letra e parë e Pjetrit. Last time, we started to look at God's design for marriage. Herën e kaluar filluam të shohim planin e Perëndisë për martesën. What does Peter tell us about this design in 1 Peter 3? Çfarë na thot Pjetri për këtë plan tek e para e Pjetrit kapitulli 3? In verses 1 and 2 he said, Në vargjet 1 dhe 2 ai thot: Wives, you do not have to use words in your witnessing to your husband. Gra, nuk keni pse përdorni fjalë për t'u dëshmuar burrave tuaj. In verses 3 to 5 he said, Ndërsa në vargjet 3 deri në 5 ai thot: Wives, your inner beauty of character is your greatest asset. Gra, bukuria e brendshme e karakterit tuaj është pasuria juaj më e madhe. In verse 6 he said, Në vargun 6 ai thot: Your submission to God will liberate you from all fears. Në nshtrimi juaj ndaj Perëndisë do t'ju çlirojë nga frika. Fourthly and finally, for believing couples, in verse 7 Peter said, Së katërti dhe së fundmi, Pjetri thot për çiftet që besojnë në vargun 7. Learn to live in harmony together, for this is how your prayers will get answered. Mësoni të jetoni së bashku në harmoni sepse kështu do të merrni përgjigjen e lutjeve tuaja. Today we're going to start with Peter's second admonition. Sot do të nisim me këshillën e dytë të Pjetrit. Believing wives' inner beauty of character is their greatest asset. Bukuria e brendshme e karakterit të grave besimtare është pasuria e tyre më e madhe. If you have a Bible, look at verses 3, 4 and 5 Nëse keni një Bibël, shikoni vargjet 3, 4 dhe 5 of 1 Peter 3. të letrës së parë të Pjetrit kapitulli 3. Every culture in every age has its own idea of what beauty is. Çdo kulturë në çdo epokë ka idenë e saj për të bukurën. The idea of what beauty is always changes from culture to culture and from age to age. Ideja së bukurës ndryshon gjithmonë nga një kulturë në tjetrën dhe nga një epokë në tjetrën. Today's idea of beauty can be seen on television and in the movies. Ideja e së bukurës në kohët e sotme mund të vijë të re në filma dhe televizione. Very thin women who are aggressive in manner. Femra shumë të dobta me sjellje agresive. Now that may change. Tani kjo mund të ndryshojë. These things always change. Këto gjëra ndryshojnë gjithmonë. In Peter's day, beauty was spending hours in braiding of the hair. Në kohën e Pjetrit, të ishe e bukur do të thoshte të kaloje orë të tëra për të thurur flokët. And then sticking as many pieces of silver and gold in their hair as they possibly could afford. Dhe të ngjisnin në flokët e tyre aq shumë fije argjendi dhe ari sa të kishin mundësi. That was their idea of beauty. Kjo ishte ideja e tyre për të bukurën. But what is the principle here? Por cili është parimi këtu? The principle here is this. Parimi është ky. Modesty in dress that would not attract others' attention is the principle. Veshje modeste që nuk e tërheq vëmendjen e të tjerëve. Certainly Paul deals with this issue of dress in the church both in Corinthians and in Timothy passage. Sigurisht, Pali shqyrton çështjen e veshjes në kish si te Korintasit ashtu dhe tek Timoteu. Modest dress in worship is not an option for godly women.
Veshjet modeste në adhurim janë alternativa për gratë e perëndishme. Why? Përse? Because the focus should be on God and not you. Sepse fokusi duhet të jetë tek Perëndia dhe jo tek ty. Peter is saying that there is a beauty that is far more precious. Pietri thot se ka një bukuri shumë më të çmuar. There is a beauty that is far more impacting. Ka një bukuri që ndikon më shumë. There is a beauty that is far more powerful. Ka një bukuri shumë më të fuqishme. There is a beauty that is far more arresting. Ka një bukuri shumë më mahnitse. And that is the beauty of godly character. Dhe kjo është bukuria e karakterit të perëndishëm. My listening friends, I want you to listen to me very carefully here. Dëgjues të dashur, duhet më dëgjoni me shumë kujdes këtu. Peter is not saying that you should go around looking haggard. Pietri nuk po thotë të silleni vërdall si të leckosur. Absolutely not. Absolutisht jo. But be sure that your inner beauty of character shines through your life. Por tregoni kujdes që bukuria e brendshme e karakterit tuaj të shkëlqejë përmes jetës suaj. What is this inner beauty of a gentle spirit? Çfarë është bukuria e brendshme e shpirtit miqësor? The inner beauty of gentle spirit means that you are not a critical person. Bukuria e brendshme e shpirtit miqësor do të thotë se ti nuk je një person kritikues. It means that you are not a pushy and aggressive person. Do të thotë se ti nuk je një person agresiv dhe shtytës. It means that you are not whining all the time. Do të thotë se ti nuk ankohesh gjithkohën. It means that you are not an expert on all the subjects everywhere at all times. Do të thotë se ti nuk je eksperte për gjithçka, kudo në çdo kohë. But rather the beauty of a gentle spirit means this. Por më tepër bukuria e brendshme e shpirtit miqësor do të thotë You speak words of encouragement when the need arises. se kur është nevoja, ju shprehni fjalë inkurajuese. You speak words of wisdom when the need arises. Kur është nevoja, ju shprehni fjalë urtësie. You speak words that uplifts people and encouraging them. Ju shprehni fjalë që lartësojnë njerëzit dhe inkurajojnë ata. You speak words of wise counsel that comforts people when the need arises. Kur është nevoja, ju jepni këshilla të zgjuara që ngushëllojnë njerëzit. Let us now recite again. Le ti përsërisim. You don't have to use words to witness to your unbelieving spouse. Ju nuk keni pse përdorni fjalë për të dëshmuar bashkëshortëve tuaj jo besimtar. Your inner beauty is your greatest asset. Bukuria juaj e brendshme është pasuria juaj më e madhe. Thirdly, Së treti, in the second part of verse 6, në pjesën e 2 të vargut 6, Peter says your submission to God will liberate you from all fears. Pietri thot, në nështrimi juaj ndaj Perëndis do t'ju çlirojë nga frika. Do you remember from our previous passages A mbani mend nga mesazhet e kaluara, when Peter told us to be a blessing to the government authority kur Pietri na tha të jemi bekim për autoritetet qeveritare and to be a blessing to the workplace? dhe të jemi bekim në vendin e punës? At that time I told you there are levels of submission to God. Ju tregova se në atë kohë kishte disa nivele në nështrimin ndaj Perëndis. Submission to God comes first and foremost. Në nështrimin ndaj Perëndis është i pari dhe kryesori. Then comes submission to others. Më pas vjen në nështrimin ndaj të tjerëve. I told you then that when we get to this passage, I would explain it more in detail. Ju thash se kur të arrinim në këtë pasazh, do t'ju shpjegoja më në detaje. Here Peter says to the wives that your submission to God is above all other submissions. Këtu Pietri u thot graven se në nështrimin ndaj Perëndis është mbi gjithë në nështrimet. That includes your submission to your husband. Këtu përfshihet dhe në nështrimin ndaj burrit tuaj. God has to be obeyed first. Së pari duhet i bindeni Perëndis. Listen to 1 Peter 3:6. Dëgjoni të parën e Pietrit kapitulli 3 vargu 6. If you do right, then let nothing terrify you. Në qoftë se bëni mirë dhe nuk trembeni nga ndonjë frikë. What is Peter saying? Çfarë është duke thënë Pietri këtu? He is saying to the believing wife in the Roman culture Ai thot gruas besimtare në kulturën romake and to the believing wives everywhere dhe grave besimtare kudo që ndodhen, that if you fear God and not your husband, se nëse ke frikë Perëndin dhe jo bashkëshortin, you will find joy in ministering to your unbelieving husband. do të gjesh gëzim duke i shërbyer burrit tënd jo besimtar. If you place God in his rightful place in your marriage and in your life, Nëse Perëndia zë vendin që i takon në martesën dhe jetën tuaj,
Your unbelieving husband will be a great blessing to you. Bashkëshorti juaj jo besimtar do të jetë një bekim I madh për ju. If you honor God and His word above all else, Nëse nderoni mbi gjithçka Perëndin dhe fjalën e Tij, you will have confidence and inner peace that the world will never understand. ju do të keni sigurinë dhe paqen e brendshme që bota nuk mund ta kuptojë kurrë. In verse 3 is saying that because you fear God, you have nothing else to fear. Në vargun e 3 thuhet se për shkak se keni frikë Perëndin, nuk keni pse të friksoheni nga asgjë tjetër. You don't have to use words to witness to your unbelieving spouse. Ju nuk keni pse të përdorni fjalë për të dëshmuar burrave tuaj. Your inner beauty is your greatest strength. Bukuria juaj e brendshme është forca juaj më e madhe. Your submission to God will liberate you from fear. Nënshtrimi juaj ndaj Perëndis do t'ju çlirojë nga frika. Finally, Peter is saying to the Christian husband, Së fundmi Pietri I thot bashkëshortit të krishter: you must know everything that is to be known about your wife. Ti duhet të dish gjithçka për gruan tënde. I can hear some men saying that's a large order. Dëgjoj disa burra që thonë, ky është një urdhërim I madh. You're right. Po, keni të drejtë. That's what it means to live with her according to knowledge. Ja se çdo të thotë të jetosh me të sipas njohjes. I told you Peter gives more responsibility to the Christian husband in one verse than he does to the Christian wife in 6. Ju thash se Pietri në një varg të vetëm I jep më shumë përgjegjësi burrit të krishter se sa gruas së krishtere në 6 vargje. Well, just think about this. Thjesht mendoni për këtë. Even Freud, the great psychiatrist, said that no one could understand women. Madje Freudi, psikiatri I madh, ka thënë se askush nuk mund t'i kuptojë gratë. And yet Peter is saying, forget about Freud, he is a fraud. Sidoqoftë, Pietri thot, harrojeni Freudin, ai është mashtrues. That's not an excuse for the believer, of course. Sigurisht që ky nuk është justifikim për besimtarin. A man must get to know what brings joy and what brings pain to his wife. Një burr duhet të di se çfarë e gëzon apo e lëndon gruan e tij. You need to know what encourages her and lifts her up and what discourages her. Ju duhet të dini se çfarë e inkurajon, e lartëson dhe se çfarë e dekurajon atë. You need to study her and know what blesses her and what causes her dread. Ju duhet ta studioni atë dhe të mësoni se çfarë e bekon dhe çfarë e tmerron. Peter is saying, live with her according to knowledge. Pietri thot, jeto me të duke e njohur. What does that mean? E çfarë do të thot kjo? Living with your wife according to knowledge means you need to be ready to put her above all else. Të jetosh me gruan tënde duke e njohur, do të thotë të jesh I gatshëm të vendosësh atë mbi çdo gjë tjetër. Living with your wife according to knowledge is not the same as pandering to your wife. Të jetosh me gruan tënde duke e njohur nuk do të thotë të kënaqësh dëshirat e saj, nuk është e njëjta gjë. Some people confuse the two. Disa njerëz I ngatërrojnë këto. My listening friends, I don't want you to misunderstand me. Dëgjues të dashur, nuk dua të më keq kuptoni. It is very important to understand the teaching of the Word of God. Është shumë e rëndësishme të kuptosh mësimin e fjalës së Perëndis. He is saying that pandering or just giving in will backfire Ai po thotë se përmbushja e kënaqësive apo thjesht dorëzimi do të dështojë. and will cause more harm than good in the long run. Do të shkaktojë më shumë dëme se të mira. And you might be asking, what about unity? Dhe ju mund të pyesni, po uniteti? Pandering and giving in is not the same as being united. Përmbushja e kënaqësive dhe dorëzimi nuk janë e njëjta gjë me unitetin. It is not the same as being in agreement. Nuk është e njëjta gjë si të biesh dakord. It is not the same as being in harmony over important issues in life. Nuk është e njëjta gjë si të jesh në harmoni për çështjet e rëndësishme të jetës. Pandering and giving in does not answer prayer. Përmbushja e kënaqësive dhe dorëzimi nuk I përgjigjen lutjeve. But being united and in harmony and in agreement with one another will. Por të jeni të bashkuar në unitet, harmoni dhe pajtim me njëri tjetrin. Peter does not say pander or give in to your wife so that your prayers might be answered. Pietri nuk është duke thënë, kënaqni gratë tuaja dhe jepuni pas tyre që të merrni përgjigjen e lutjeve. No, Jo, but he does say be in agreement. por ai thot, qëndroni në harmoni. Be united in heart, spirit and soul. Jini të bashkuar në zemër, frymë dhe shpirt. That will be the secret for God answering your prayers. Ky është sekreti që Perëndia t'i përgjigjet lutjeve tuaja.
The power of agreement and unity of spirit is an incredible power. Fuqia e pajtimit dhe uniteti i frymës janë forcë jashtëzakonshme. It is one area that the devil attacks us the most in homes and in churches. Është zona që djalli e godet më shumë në familjet dhe kishat tona. The devil knows that unity will get your prayers answered and give you power. Djalli e di se uniteti merr përgjigjen për lutjet dhe ju fuqizon. So what does he do? Kështu që ç'bën ai? He divides homes. Ai përçan shtëpit. He divides families. Ai përçan familjet. He divides husbands and wives. Ai përçan burrat dhe gratë. He divides church members. Ai përçan antarët e kishave. Why? Pse? Because he knows that this is how to weaken the believers in Jesus Christ. Sepse ai e di që kjo është mënyra për t'i dobësuar besimtarët e Jezus Krishtit. Well, someone might be saying, what do you do if you can't agree? Dikush mund të thotë, çfarë të bëj nëse nuk bijem dakord? Wait until you do. Prisni derisa të bini dakord. If you genuinely want the will of God in your lives, Nëse dëshironi vërtet vullnetin e Perëndis në jetët tuaja, then God will change hearts. atëherë Perëndia do të ndryshojë zemrat. He will do whatever it takes in order to bring you together in his perfect harmony. Ai do të bëjë gjithçka mundet për t'ju bashkuar në harmoni të plotë. That is the will of God. Ky është vullneti i Perëndis. My wife and I can testify to the power of agreement in prayer. Unë së bashku me gruan time mund t'ju dëshmojmë për fuqinë e pajtimit në lutje. At times we have looked at situations we thought it was impossible. Donjëherë kemi parë situatat dhe kemi menduar se është e pamundur. And we waited until we both were in agreement. Dhe kemi pritur derisa të ishim në një mendje. And we came before God sometimes in fasting and in prayer. Dhe ndonjëherë kemi shkuar para Perëndis në agjerim dhe lutje. And God has given us one answer to prayer after another. Dhe Perëndia i është përgjigjur një lutjeje pas një tjetre. I know he will answer your prayers. Unë e di që ai do t'i përgjigjet lutjeve tuaja. If you have never experienced unity in your marriage before, Nëse nuk keni përjetuar kur unitet në martesën tuaj, begin today. fillojeni atë sot. Both of you begin to pray together. Filloni të luteni të dy së bashku. Be united before God in prayer. Jeni të bashkuar në lutje para Perëndis. And he promised to answer your prayers. Dhe ai ka premtuar se do t'i përgjigjet lutjeve tuaja. And I look forward to hearing from you of how God is answering your prayers. Dhe shpresoj të dëgjoj nga ju për mënyrën se si Perëndia po i përgjigjet lutjeve tuaja. Until next time, I wish you God's richest blessing. Deri herën e ardhshme, Zoti ju bekoft. Dëgjues të dashur, këto janë minutat e fundit të programit ton për ditën e sotme. Pietri na thotë se ka një bukuri shumë më të çmuar se sa ajo fizike. Një bukuri që ndikon më shumë dhe që është më e fuqishme. Kjo është bukuria e shpirtit miqësor që shpreh inkurajim në çdo kohë. Këtu Pietri u thot grave se nënshtrimi ndaj Perëndis është mbi të gjitha nënshtrimet. Doktor Jusef na shpjegoi se nëse nuk e keni përjetuar kurrë unitetin në martesën tuaj, atëherë filloni të luteni të dy së bashku përpara Perëndis. Ai ka premtuar se do t'i përgjigjet lutjeve tuaja. Në programin ton të erës së ardhshme, Doktor Jusef do të na flasë për modelin e Krishtit në familjet tona. Pietri këshillon qartë prindrit që të jenë shembuj për fëmijët e tyre, duke zhvilluar karakteristikat e bekuesit ton. Nëse fëmijët tanë shohin të manifestuar dashurinë, përuljen dhe faljen në jetën e prindërve të tyre, do të rriten duke e ditur se si ti praktikojnë këto cilësi. Por nëse nuk keni një familje të tillë, nuk është kurrë vonë. Për më shumë na ndiqni në programin ton të herës së ardhshme. E si gjithmonë në fund ju kujtoj se ne mirpresim letra dhe email-et tuaja në adresë të programit ton: Radio 7 Kutia Postare 2914 Tiranë, ose me email në adresën info@radiovis7.net. Po kështu mund të kërkoni edhe një kopje të librave të Doktor Jusef, Gjetja e gëzimit që ke dashur gjithnjë dhe 7 hapat. Me shumë kënaqësi ne do të dërgonim një kopje. Deri herën e ardhshme bashkë, miru dëgjofshim.